Arrest me burg dhe përtret të fundit të grupit Bajri. Gjykata e krimeve të rënda vendosi masën e sigurisë arrest me burg për tre antarë të grupit Bajri, Ismeti Drizi, Denis Brajovic dhe Claudio Haxholli. Këta të tre nuk ishin pjesë e nëntë personave të cilët dolën dje para gjykatës për vlerësimin e masës së sigurisë. You.